Covid kudo, Trumpit i vjen në majtë të hundës, nga 4 nëntori nuk do dëgjoni më të flitet për të. Donald Trump duket se betejën për zgjedhjet e ardhshme presidenciale nuk e ka vetëm me kandidatin demokrat Joe Biden, por e ka dhe me virusin COVID-19. Në deklaratat e dhëna së fundmi, Trump shprehet se tema e koronavirusit është zgjatur shumë dhe se duke filluar që prej 4 nëntorit, njerëzit nuk do dëgjojnë më të flitet për të. Gjithçka që dëgjoj tani ka të bëjë vetëm me koronavirusin. E kanë zgjatur kaq shumë këtë temë, u shpreh Donald Trump. Nuk mund të flitet për asgjë tjetër vetëm për COVID kudo. Por nga 4 nëntori nuk do dëgjoj më të flitet për këtë virus. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.